Kriptovalutat janë një temë e cila është na shoqëru që në kohë gjatë. Dhe të pjasë e kohës kur pa dhe Bitcoin-i nësi u kujtohet e deri tash, kriptovalutat çdo herë janë temë diskutimi mes njerëzve tek na. Unë këm dollë me i pyt qytetarët sëtë se a kanë investu ata ose a njuhin dikën që kanë investu. Po dojmë e këshyra ka asit sinqirë që na thojnë po be kena investu edhe kena fitu për tyne. Shkojmë edhe e këshyrim bashkë. A keni investu në ajonin kriptovaluta? Falloj, jo. Në fillë dhe punë interesant, po të na jo. Që atëherë kur dhe zi Bitcoin-i? Po. A ke menu në ajherë me investu? Jo. Kështu në nasete që mund me bo jetën e përdeshme, ari, argjent, po. Kështu, jo. Qëka është elektronike? Jo, parja nërkrije ma mirë është. Një në ikon që ka investu e që ka fitu? Do shta ka, po nuk prononcohen ato që fitojnë zakonisht. Jo. A kënë dëgju? Po më nëjë për kërta? Dëgjumate, ama nuk kom provu asë njerë me investu. Se? Po nuk e dysë se kam provu asë njerë. Nëse tuk ishdo në mundësia, a kështë rëziku me investu para në krypto, do dhëtë në para elektronike, pastaj me provu me nëzirë ma shumë? Po gjdo herë, kjo është loj lotrije, lotari, këto nëse nuk e di. Do shta më nëshme bu një investim dvogën për me mendu që po fitën diska ma shumë, do shta dhe më nëshme hu. Më thubesh me provu njerë me pak, tani me këshyrë? Po, pak o problem, se kur provën tani me pak, mendo që po fitën shumë edhe më nëshme me hu edhe ma shumë. Do thëtë se kështë provu ishme e rëziku? Asë njerë se ku me ndu, nuk e di. Jo. A ke menu me investu në e? Nuk e di, në është antardhme po. A një dikon që ka investu, po që ka fitu? Po, ka njerës, po. Një, do, po, sërshë kom provu në herë vetë kështë. Nëse të kështë donë mundësia, a kështë investu? Se di zbesej. Se? Po, sërshë edhe i kuptaj bashkë mirë, po nuk kam qefë me investu në tu. Ski qefë me rëziku? Jo. A më të regojnë a keni investu në kryptovaluta në jone? Jo, valla. A keni provu në herë? Jo. Se? Kërkush s'ka investu në krypto. Ose të pak të në kërkush s'po nga të regojnë që ka investu në krypto. Se këtë për njuhin dikon që ka investu, garanti u ka morë menja dhe këtyne. Ha, Gruz? Ti da ke investu në jërë? Ma mirë në aparat. Hajtë këshurë, a ke fitu në jësër? So ke investu? Alloj, nëse e ka në kështë rënë sotë, po. Po diju në nuk është qenë janë shumë? Nuk kom internet shumë e këshurë, alloj, se kam. A s'ke internet? Jo. Nësë ju kështë donë mundësia me investu nëjë shumë, caktume, që apo di, a kështë rëzdiku me himra? Paj nuk piti e kësaj punë nëse ka njerë zbet, ka njerë shkën të nejlë të apëten, dhe kur s'pitjet po po, kësha investu, po ta shumë e nuk piti. Për shemë, a kështë rëzdiku me investu komplet rrugën e një mujë? Ja, gjysën nështë apo. Gjysën po. So, me lonë sopër me mitë gjollë këtina. Sa me shku të në krejt. A një në ikon që ka investu e që ka fitu? Jo. Jo, që prindje e ka dhe daje që të aplikacijën telefonet dhe shë që atë në të ngone dhe e kontrolan. A më një thëmë që s'kur gjës është. Po thënë që s'ka mund të një vitë? Jo, se besej. Më është asha shjo, po mazdo viteve besoj se po, nga shojmë hajerin. Këtë dalë? Këtë dalë, këtë dalë. Okej, falënderit shumë. Falënderit pjove, nëse të një. Qekë të atë jemë, po presin, ka dalë dalë, mazdo vjetëve me fitu. Dhe më dhonë, nuk janë të ulipore në shpejt, janë të ulipore në ka dalë dalë, po të modhe.